Mund të jetë një prej dagut dhe mujës? Njëri prej tyre do sakrifikohet, besoj. Për të lënë vendin manajt. Ndoshta. Njëri prej tyre manaj e meriton. Nuk e qithua. Ndoshta në dy ndeshjet miqësore nuk doli në lojën e tij, të paktën ato lojrat që ka bërë në kampionatin turk, sepse në kampionatin turk besoj e keni cilësuar dhe ju në emisionin tuaj ai ka rilindur si futbollist, ka rilindur si sulmues. Por tjetër gjë është këmbëtarja.